Kinema lëvizëse për frymëzimin e vullnetarizmit ishte tema iniciativës që prezantuan të rinjtë e Këshillit Vendor i Nornë Shkodër në kuadër të projektit Qyteti në duart e mia. Aktivizëm dhe vullnetarizëm për barazi dhe mundësi orientimi në karrierë, zbatuar nga Qendra Evropiane, pasi u prezantua filmi The Volunteer, të rinjtë zhvilluan një diskutim me të ftuarit mbi mesazhin e filmit dhe ndikimin e tij. Ky aktivitet realizohet nga Këshilli Vendor i Rinis Bashkia Shkodër në bashkëpunim me Qendrën Evropiane. Fokusi i këtij aktiviteti është tematika vullnetarizmit, ku ne synojmë të inkurajojmë të rinë për pjesëmarrjen e tyre në komunitet duke përmirësuar kështu mirëqenien e tyre. Shpresoj që të gjithë të rinë që morin pjesë në këtë aktivitet të marrin mesazhin se sa e rëndësishme është pjesa vullnetarizmit dhe se sa shumë ndikon në pjesëmarrjen e tyre në komunitet. Ne mirëpresim gjithë të rinjtë të na bashkohen sot për të shikuar filmin The Volunteer dhe pastaj të bëjmë një diskutim të hapur me tematikën për shikimin e ligjit të vullnetarizmit dhe të japim sugjerimet tona. Qendra Evropiane po zbaton projektin në fjalë në bashkëpunim me Agjencinë Kombëtare të Rinisë dhe UNICEF Shqipëri. Qëllimi i përgjithshëm i këtij projekti është të promovojë aktivizimin qytetar dhe vullnetarizmin mes të rinjve për barazi dhe t'i angazhojë ata për të promovuar mundësinë e këshillimit të karrierës për të gjithë të rinjtë në bashkitë e Vlorës, Korçës dhe Shkodrës.